Mos gjuje priti herë, o, priti herë. Rregulloje kamerën, ngrije lart. Ha, prit opa. Po mos gjuj pa menje. Ha, po tash. Edhe i çik, ngri edhe i çik. Ha. O vlla, ngrije jo ule që duket koka, të shohim kokën. Ha, më shef. Jo, jo, edhe pak që të shohim kokën. Ha. O vllai, ngrije kamerën më lart që të shikojmë kokën. Ashtu, ule tash. Hajde. Dhe me majtë në dorë. Po leje në tokë, vlla, kështu si e kam lënë unë. Prit. Se pe la të televizori. Bravo! Tani, ha. Ja. Tashi si pill, ropsh po dole nga ana tjetër. O vlla, ngrije kamerën se më çave kari. Kari që me të më ha. Shkret. Bravo, vej aty me nej vend. Ike veje te kuzhina, veje te kuzhina. Veje te kuzhina, re. Pill ropsh. Kuzhinë jam unë pill rop. Veje, veje telefonit te kuzhina. Prit. Prit ta jemi vend më këtë këtë. Qëta i gjërë? Ma këtu. Bravo, aty po. Mere, mere i tigan, shiko tashi, si do ndeshemi, me grushta apo me tigan? Oh! A do ndeshemi me grushta apo me tigan, me thika? Gati. Një. Hajde. Pa! Oh! Ej, ta qiva motrë, mos gjujna koqe, do është pjellë ropsh. Mos gjujna koqe se ti qiva ropsh. Hajde mi fërko bolet se vrave, mi fërko bolet. O, o kar, mos gjuj marë, rrot kari. Të ta krysh ma dhe mua! Fo, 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 fo! Fo! Bjerë tokë se të qiva motrën. Ej! Pash familjen, kur e ngrite i këmbë lart, ta futa dhe këmba tjetër, të rrëzova në tokë. Po, po dhe ke përballë, ça thu ti bo me të rafën për? Qi rob mbi dhe mu faj. E pa i groshta, i shkel, i grosh fort ta rasa të banda gati sa ka. Bravo, që e ke fort. A ta bëj pyetje? Po, Ma mirë, me qenë robqir apo budalla? si puna jote ka shumë. Ça, o vlla, më mirë të jesh robqir apo budalla? Më budalla. Bravo. Bra, se thash, me rob shpije që e ke çu një shkaf. Edhe i pyetje tjetër. Motrën tate, më mirë me i qi vetë apo me ta qi tjerë? Ta shëmqave ka. Sa të ka shku ata tatuazhe? Kush? Tatuazhe, sa para të kanë ba? Tatuazhet. Ha. Kam bëja 6 milion lekë. E kuptoj, e kuptoj. Po me Klevio, Serbiano, ke ne në herë? Kush është ky? Ah, Klevion, po, po, kam, se kam taku në herë, po e njoh. Po Kozakun. Kozakun, po, e kam taku. Ja ke qitë të nisë? Kam qi rob tuj, po mos shaj re pjell motre. Robqir. Si ja ke qitë të nisë? Or pjell motre, mos shaj se do të qi rob të. Kur ja ka qitë imi para te, A të qifsha fam. Selanik, hajde. Pse Selanik rrini? Po. Kur të vija, keni naj shoqe të mira, naj kushërira, naj motër, naj gjë. Edhe çfarë pjella ka kënë. Tall ka, a do na bëni naj pjellë të mirë? Për zotin bëj. Po mos më rreni kot, me rob shpije. Jo, jo, me vërtet. Po ma thi ke shku. A keni në Snapchat ose naj gjë ku me mi tregu? Tani Karin. Po kena në Snapchat, nuk ta jap në Snapchat këtu dhe. Ta jap unë vlla, më gjej ti mu. Mirë, okay. Okej, a do na pranosh ama? Po por Greca 99 e kam. Ose më shkruaj Instagram, Instagram, Greca viz Greca me 2 A viz poshtë 11. Të kemi të kemi dy pilla gati. Okej, do të them unë jam unë ai çunin am me TV. Ku i keni pilla, dal ti shoh? Po se Nuk janë tani, nuk e kanë bashkë. Sa vjeç janë? Po disa je, 18, 19 janë ata. Aq jam dhe unë vlla, 2-3 vite më i madh. E dim, e dim. E dini tamam. Çfarë mendimi ke për Fairin? Fajri është varikaris. Po ej, më shkruani në Instagram, Greca me 2 A, Greca viz poshtë 11. Fajri hjet motra fort. Ik çuna, hajde. Okej, hajde. Ku je maj? A je, Tu jam. a je shqiptare? Po. Si ka mundësi, thash ne greke kaq e bukur. Sa vjeç je? 18. Edhe 100. Ata bëj pyetje. Ma bë. Para ta bëj një unë. E di që Një live? e di që do më pyesësh, e dija që do më pyesje këtë, po më dhimet me të heq. Mirë, ata jap Instagramin edhe do më shkruash mbrapa në Instagram, se s'du me të fol këtu se jam live. Prit po mos ik tash, se unë ta tregova. Ata jap Instagramin tim të më shkruash ose Snapchatin? Po- Çfarë numero? Po Kam prit- pa. Prit mos ik. Ata jap Snapin dhe të më shkruash mbrapa që mos të jem live? Ipë. Prit, po, po të them Instagramin, prit ta them Instagramin tim. Prit ta shkruaj. Greca me 2A viz poshtë 11. Bëje screenshot dhe ky është Instagrami im. Okej. Sa e bukur, sa e bukur qenë ke më dreq. Faleminderit. Ik që këtu, ik që këtu dhe më shkruaj, ik që këtu dhe më shkruaj në Instagram se jam xheloz me të pa njerëzit këtu. Se kam kam 2500 veta. Kënaqësi që të njojta. Do më njohësh mrapa, po ik të përqafoj. Okej, paç. Mirë. Sa të bukur e paske varsën. Po shumë. Është është fake, është origjinale. Ja, ja, e kam marrë te kisha. Si te kisha? Te kisha. Aty në Greqi? Jo, jo, në Shqipëri. Pse nga jeti? Unë jam prej Laçi me origjinë, por i në Greqi. A, ke marrë te kisha Laçit kët? Po, Pse, a shkon shpesh te kisha? kur vejmë në Shqipëri, vejmë atje te kisha. Ku jeton ti? Çfarë vendi jeton në Greqi? Në Athinë. Kam qenë aty ca herë. A më ke pa? E jo. Me- Se kam parë ku. Me ke je aty te shtëpia? E veç me motrën jam. Sa vjeç është motra? 20. Prit ta shoh? S'dej me fytyrë. Pa emër se s'po e hajm, veç ta shoh kot për qef se jam kurështar. O motra dili herë. A, tani nuk mundem. Për zotin dili herë mos ma prish, aman. Edhe kjo, 19-ta. Mirë, okej, nuk thash gjë, po dil të të shoh herë. Ja, tani jam keq. Po s'ka gjë mër se s'do të marr për nuse, veç me të pa ngjan me motrën ajo. E ja, nuk që me mua. Për zotin kjo motra jote këtu paska sytë më të bukur në botë. Wow. thank you, thank you. Se kisha me- Po ku e kam Ernikën? Erikën, Po. është e dhoma tjetër po bën dashuri me atë Big Mafian. Me burrin tan. Të traston. Boj ti, si me burrin tim. Jo, jo, me mua e kishte se më kishte bërë rada ai mafia mo. Pse a ke fol me mafian? Po na hashi follow se Jo, na hashi follow se bëri një një goc screenshot dhe si pëlqeu. Pash familjen a ke fol me Big Mafian. Jo, s'kam folur kështu seriozisht. Si ke fol, çka ke fol? Kështu ko, e kam bërë rad. Si, çka ke fol? Si që kam fol? Po tashi, a bëhet me të fol me unë ty? Do fol unë me ty për shembull, okej, dhe për seriozisht, dhe tamam, do më thoj moj, i kërë drejt, të edhe kam pas unë dhe si kam fol të do i folësh ti tashi. Ça, të pëlqen ai? Mafia! Po. Mos më burr. Pse, a s'pëlqen? Jo, re qa. Pse? Thjesht ishim folur në call dhe ajo donte ty, ajo goca që flisja. Po jo, ajo Ku e kam Grecën me Rikën. Ajo- Prandaj u futa te unë se A, jo, jo, po unë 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 s'dua të gocën, unë du ty. Ti, unë du ty, ti dashke mafia në vari lesht. Aman, a je live. Tashi po. Sa veta je? Aha. Sa? Kush e do me një TikTok-un? Prita shof motrën. Hape pak, hape pak videon e parë o motra? Okej. Wow, se do të... Shi sa të mirë e paske dhe motrën më dreq. Prit. O, Paula. Nuk jam unë kjo, ore, kjo është Paula. Shiko. Moj ti dreq, mos e jep TikTokun e Paulës tu se do të shaj. Pse? Mos e jep më ti TikTokun e Paulës, se jam xheloz me ma ngacmu njerëzit e tjerë, do i fol veç unë. O, më fal. Apo do me ta pa këta, tash ja do me i fol unë Paulës, a do me i fol këta? Flisni ju me Paula. Prit se e pyes Paulën, o Paula, a do me të fol unë apo do me ta dhën TikTokun këtu ta shohin dhe njerëzit, se s'ka ndonjë gjë. Jo, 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 më fal ti që. Për zotin e kam seriozisht. Jo, më. Për kokë të vllait nuk jam nuk më nuk më ngel në hatri asnjë gjë, nëse do me ta dhën TikTok. Jo, mos, s'kam që do TikTok. Ka si jam humbur. Si? S'kam që dua TikTokun. A do me fol veç me mu? Po, veç me ty. Ça menon për mu pra? Ti qa menoj? Ça menimi ke për mu? Po jam ora, shumë këllon. Se καταλαβαίνει ρε ηλίθεια. O, që nuk kuptoj greqisht. Ua, po si kuptove tani qa thash? Veç se i theti këtë të kupton, veç kaq di. Ah. E go dhe Milao ka tholo Lenika dhe ksero tipo ta dhe Borona Milao. ha, Po okay. Gresa, po sa vjeç je re? Po tash ja do prezantojmë këtu live. A, merri Instagramin. Bravo. A do Prita them unë Instagramin tim. Unë të ka, Po nuk të ka bërë follow kjo, po nuk e ke bërë accept. Nuk më ke follow ti mu se më ke pas te Instagrami i madh me 70.000 follow, po ai ka një 10 ditë që më shmbyll. Kam hap një Instagram tjetër sot. Do me thënë dje në darkë, po shumë vonë sot. Edhe kam Prit tjetër, okej, shif pak. Em, heke pak atë kamerë, se nuk di mirë shqip. Shiko, E, të shi, pak prit, me, me, Insta, me telefon tjetër, kërkoja Instagramin tim Greca me 2A, viz poshtë 11. Okej, prit. Po të rroftë Greca. Po si ta shkruaj Greca kjo. Na. Një? Të vish poshtë? Viz poshtë 11, kështu 11. Edhe ka. Po e deka. A doli kam 230 follow, më duket 220. Mirë. 370 ke. Sa? 370. Hape story, na ka story tim? Jo 70 o debile. Po. Dal ta shoh, ma trego? A je ti ky? Po ai, po ç'ne se 200 kisha që parë. Nejse, okej. Ky është Instagrami im, bëj follow se do futem do ja kthej gjithëve follow se dje e kam hap, prandaj edhe është i ri. Bëj follow, bëj mesazh. Po. Tashi S'kam, s'kam fotografi me fytyrën. s'ka gjë, po Snapin, ai përdor Snapchatin. Po. Po ta jap edhe Snapchatin këtu, që për siguri mos kesh asnjë vend ku me më shpëtu. Ta kam dhe Snapin. Si e kam Snapin? Se maj mend prap sot i pa story që kishe hedhur. O vdeksha unë për ty, moj që më paske gjithandej ti mu që vdiske ti për mu. Edhe unë do vdes për ty. Ua. Ta dish, Me ka, me ka me rob shtëpie. ta dish, po t'jap Kush është kjo që më shkruajtja, është motra? Ja. Jo. A i ke emrin si Dor... Si surprizë. A i ke emrin si Dorela ajo? Mos Ja. Ja. Ah, okej. Ëm Qa do thosha i gjë unë se harrova. Qa do thosha unë për për çfarë isha të fol? Mirë, flisni privat tani. Kjo trape fare. Po- Ti lesër i lidhja. Si ti le, mirë thot mër vlla, do foli privat, se qa do ti? Ka turp. turp, po. Kam turp. Ke turp me fol me mu privat? Kam turp, jo, kam turp se jem live. Ah, okej. Uh, a futesh kështu shpesh në Ome TV apo je fut veç sot? Jo, veç sot. Për ça, për me m'dal mu këtu? Po. Shtë po që ishte live. Po tash ajo thot po ti thu jo, më kë do të besoj? Po, të sa shumë e them. Jo, rëp se kam parë që ishte live ti. Po pse je fut këtu? Me njoft një çun? Jo. Jo. Po pse? Kot, për qef. Si për qef, na. Po kot. Po shiko, shiko ça ndodh. Edhe thoni ju pse bëjnë çunat kështu. Je fut koti nga hiçi, më gjete mu, më njofe mu, tash i do mbyllesh këtë do folësh me mu privat e kështu, kështu do kishe bë dhe me ndonjë çun tjetër. Fillova të mërzitem tash, mendoj se do kishe fol me çun tjetër, po mos të isha unë. Jo, jo, jo. Beto, Pse të betohem? beto që s'do kishe fol me ndonjë çun tjetër. Va be, goj debile. Vetëm me ty. Mos më rrej se mërzitem. Mos e mërzit. Sa i gjatë je? 1.65. Mi nërsis. Jo. Po, ma, unë do për pak. Mi pris. Ne. Është mami. Po. Po shko tash, shko te mami ça don ajo edhe marr mrapa. Po më shkruaj në Snapchat edhe në Instagram, shkruaj të dyja që ti shoh mesazh. Mirë, po nuk e pranon ti. Si s'pranoj më një dashuri kam shyqyr që të gjeta, o vdeksha unë sa e mirë. Prit, më, do futem direkt tash në Snap ta pranojmë. Dil më ço atë Snap ta pranoj, po se mos ja pranon këtyre të tjerëve se do ta shohin emrin këtu. Qa të shkruaj unë snapin tash? Jo, jo, më bëj follow mu te Snapi im. Unë do futem Po. tash ta pranoj direkt, po do ta shohin dhe këta emrin, po mos ja pranon njeriu. Jo. Mos më rrej. Me vërtet e kam. Mirë, mos se Hajde. s'jam të thënë që. Okej, hajde dil tash im ço follow kështu në Snap, të futem ta pranoj edhe Po të po Po duhet ta bëj skip. po bëje skip. Shiko, dil kështu lart, bëje skip, mbylle fare këtë se s'ke ç'a do më tash se mu më gjete. Shko te Snapi, ma shkruaj, më shkruaj, më bëj eh, kështu mesazh, a follow a ç'a bëhet atje, ta pranoj unë, edhe më shkruaj që ta di kush je. Mirë. Hajde. Paçi, Ciao. paçim kunata. Paçim. Për zotin e pas kam të mirë shumë atë. Ah, të s'm kapja se. Ik se ju marr mrapa. Hajde futu tash im ço që ta pranoj. Ciao. It's my city is Lushnja. But now but now I live in in Birmingham. And I, I forget I forget my language. Please, I want to say so much in the back in your you know in my turn in the remember in return in of course. But city is my I miss my city. It's okay, don't worry. Where are you from? It's in life. Uh, look, I'm from Albania, he's from uh, Romania, but we live in Greece. Ah, you are nice guys. Where are you from? From Albania? Uh, I'm from Korçë. Ah, I know Korça. I I uh, I go to Korça one year ago. In Dardha, Dardha, Voskopoja. Ah, yes. uh, my village is more to the north, right there. I'm to the north. You go anytime in Albania or no? Uh, I haven't got to go to Albania in 2 years. 2 years. No. Crazy, man. But it's okay. Okay, bro. Much respect for you. Please. Much respect for you. You are a good boy. See you later. Respect, love. I am live. Pare. Live jeton. Mua, Ik të puth ta mbyll live-in për pak do vi. Po, ma shnoj emrin këtu se si të shnohet emri këtu që ta vej unë. E, Andresa, shikoja këtë Snapin, Strixin, si ka emrin. Ku dëgjon çka ka kjo pikë? Që di del del çun këtu. Strix, ka tregoj një Strix, e shikoje. Ti- Mbyllja kolin, Ti del çun këtu. mbyllja Ha, e? telefon. Janë këto femra që të bëjnë masazhe, ta marrin karin goj, duan me ushqie kështu. Për zotin, nuk të rrej. Për kokë të familjes nuk të rrej. Aty në Italia funksionon kështu veç bëjnë masazhe, po dhe ta marrin gojë dhe kështu gjërash. Të dyja. Pse ka dhe kështu, ë? Po ti ça bën atje? A je veç kështu masazhe apo i bën gjitha? Veç masazhe. Ai le ti kush të merr ti veç masazhe. Ti edhe mos me bas plan me ta dhënë gojë shi ça cice ke. Them na du veç du masazh hiç.